Serian Mazreku, ish kryetari i njësisë administrative numër 6 të qytetit, deri një javë më parë, ka dhënë dorëheqjen nga ky post, ndërsa i është bashkuar Partisë Demokratike në këtë fushatë, duke u larguar përfundimisht nga Partia Socialiste, ku ka kontribuar për një periudhë të gjatë. Në këtë detyrë është komanduar aktualisht Pranvera Gagani, e cila është pjesë e administratës së Bashkisë së Durrësit, ku ka qenë edhe përgjegjëse e sektorit të integrimit evropian, ndihmës së huaj dhe diasporës. Emri i saj është i lidhur ngushtë me rindërtimin, pasi që pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 ka qenë pjesë e turisë i procesi. Pranvera Gagani do të drejtojë tashmë njësinë administrative numër 6 të qytetit.